Biroja për zhvillimin e arsimit vazhdon me organizimin e seminarëve me mësimdhënësit e ciklit të ulët të shkollave fillore. Këto seminare kanë të bëjnë me implementimin e programeve të Cambridge-it për mësimdhënësit e lëndëve që kanë të bëjnë me shkencat natyrore, me tekst të veçantë në lëndën e matematikës. Deri më tani janë organizuar disa seminare në të cilat kanë marrë pjesë mbi 100 të mësimdhënës. Edhe Biroja për zhvillimin e arsimit në Tetov, njësia ndërkomunale në Tetov, veç ka filluar me realizimin edhe në shkencat e natyrës dhe po ashtu edhe në matematikë. Arsimtarët janë prezent edhe pse kemi pak kushtet për shkak kushteve klimatike, mirë po janë të interesuar dhe ndjekin atë realizimin se si duhet të bëhet, pasi edhe kemi mjaft ndryshime. Seminari i sotëm ishte i paraparë për mësimdhënësit e klasave të pesta të cilët gjatë vitit të ardhshëm shkollor do të punojnë me klasat e dyta, pra do të fillojnë me implementimin e këtij programi, i cili sipas këshilltarëve të Birosë për zhvillimin e arsimit nuk është i vështirë për të implementuar. Në opinion flitështë se kishte do të thot dilema, është i vështira apo s'është i vështirë, është i përshtatur apo jo i përshtatur me programet mësimore që kemi këtu në Maqedoni, është i përshtatur për moshën e tyre, do të thot. Kemi punuar ekspert nga Cambridge-i dhe ekspertët tanë, do të thot nga lëmit e shkencave natyrore dhe nga matematika. Shkencat natyrore nuk dojnë do një kusht të veçantë, do të thot materiale nga natyra, gjëra që ne i hudhim nga përdiqëmëria, mund t'i inqizoni, t'i shifni me çfarë resurse, besoj se gjitha shkollat kanë mundësi për ta realizu këtë. Nga Biroja për zhvillimin e arsimit paralajmërojnë se seminaret e këtilla me arsimtarët e ciklit të ulët do zhvillohen edhe në periudhën e ardhshme në mënyrë që ata të jenë sa më të përgatitur për implementimin e këtij programi që do të zbatohet në arsimin fillor në Maqedoninë.